de cui t'voi un panin. A to vite c'è cambe tu là, sto curi lunghi si alle tona i di, si monte va di che c'ha rua, forse morano che fa, tot mo sarò, i c'è pici schili da suri, mo smelo se vasche ti, io, un baon de non curi. Pignone d'or, ai io curo che pra non vedmi, gli stanno stonchi come sao, e io stante e tornia da sori, non curia c'è da ieri a te, se io deve smettere mua, e io siamo la pace, al monaco. Mirëmbrëma të dashur telespektator, sonte kam të ftuar në studio zonjën Natasha Lako, poete, skenariste, publiciste, shkrimtare, dhe që të dyja kemi ardhur sonte për betimin. Për të kujtuar, mirëmbrëma Natasha dhe mirëse erdhe. Është kënaqësi e madhe dhe emocion që ne bashkëmoshatarë dhe betimet të kujtojmë. Që ta kujtojmë, sa po dëgjuam një këngë të shkruar me tekst të ti, dhe sa po e që na unda nga jeta shumë papritur pak kohë për para. Është diçka e bukur, pavarësisht është shumë e dhimbshme. Po që jemi dhe do flasim për letërsinë e ti së bashku. Për letërsinë e ti. Dhe para se të fillojmë bisedën tonë, le të ndjekim dy intervista, të gruas të ti Marta Muço dhe të Limos Dizdarit, bashkëpunëtorit dhe mikut të ti. Të flasë për betimin është shumë e vështirë për mua. Është e vështirë për praktikisht për dy arsye. E para sepse kam kaq shumë për të thënë sa që nuk di ku të filloj e ku të mbaroj. Dhe e dyta sepse betimi ishte një ndërthurje e shumë elementeve, e shumë dimensioneve. Betimi ishte shumë dimensional. Dhe kjo e bën shumë të vështirë një bised, një kujtim për betimin. Unë të dojnë atë filloja nga pikrish nga kjo e dyta, nga fakti që betimi ishte shumë dimensional. Betimi ishte një shkencëtar, një shquar, krejtësisht i përmbushur në të gjitha dhe i vlerësuar, jo vetëm në Shqipëri, po edhe në botë. Betimi ishte poet, shkrimtar, brillant, poet i disa zhanreve, shkrimtar i disa zhanreve. A ishte studius, ishte përkthys i shkëlqyer, ishte një i dashuruar i përjetshëm me muzikën, dhe kishte një marrëdhënie të veçantë me muzikën. Kështu që gjitha këto e bëjnë të e plotësojnë paka shumë figurën e betimit. Unë do thonja që aji ishte një... Në një koncept më të gjërë ishte një renaissance man, ato që quen renaissance man. So. Aji ishte një riu i të tëra një urive enciklopedik, me një urit mdhaja në gjitha fushat. Mund të flisni për filozofi, mund të flisni për art,
për të gjitha gjërat me betimin. Fillimisht ai ishte një sismolog I dashuruar me profesionin e tij, që I kushtoi 40 vjet të jetës tij sismologjisë dhe shkencave të tokës. Me arritje shumë të rëndësishme në ato fusha, me botime të panumërta, mund të ketë përmbi 40 artikuj në revista shkencore që janë revistat të famshme dhe me faktore impakti shumë të mëdhaja. Ai gjendë gjithandej në internet dhe në të tërë literaturën e sismologjisë. Ishte antar I shumë bordeve, ishte bashkëpunon të ngusht me Komitetin Evropian në kohën kur ishte këtu për studime, me NATO-n, Science for Peace program, me shumë institucionet të cilat ndishtnin dhe financonin sismologjinë. Ai botoi është një nga themelusit praktikisht të sismologjisë shqiptare, së bashku me shokët e vet në institut. Pa folur që drejtoi institutin për një numër vitesh, 3-4 vjet, dhe jo vetëm institutin, po drejtoi dhe rrjetin sismologjik shqiptar. Është nga krijuesit e rrjetit sismologjik shqiptar. Ai ka përfaqësuar sismologjinë shqiptare në botë për një kohë gjatë. Dhe mbeti I till edhe kur ne u larguam nga Shqipëria në vitin 2001. Ai vazhdoi ta përfaqësonte sismologjinë shqiptare edhe duke qenë në Amerikë dhe u integrua në sistemin shkencor amerikan të studimeve sismologjike. Ai kishte një konsulencë të përhershme gjatë gjithë këtyre 15 viteve të fundit dhe ishte një nga shkencëtarët e vlerësuar në fushën e tij. Pikërisht për këtë vlerësim, Amerika e pranoi, e mbështeti, e vlerësoi dhe ai ishte shumë mirënjohës Amerikës vetë, po edhe shkencës së sismologjisë e mbështeti atje shumë. Ai botoi atje, vazhdoi të botonte, ka kryer sistematikisht një studim vjetor me IRIS-in, që është një nga institucionet më të rëndësishme të sismologjisë në Amerikë. Dhe ishte mbështetja kryesore e argumentimit të eficiencës së studimeve sismike në Kongresin Amerikan. Gjithashtu ai pati kontribut mirëfillt shkencor në tërmetet e Virginias në 3 vitet e fundit, ku ai publikoi një studim shumë interesant që në fakt ishte pjesë e tematikës së tij shkencore që studioi prej vite, që ishte, si thua, se ishte firmë e tij, lidhja e tërmetëve të induktuara me gjithë teorinë e sismicitetit, don, sismicitetin e induktuar, që e kishte ai pjesë të kërkimeve të tij. Ai ishte I firmëtar i kësaj teorie. Dhe unë mbaj mend që kur vajtëm në Amerikë vite më parë, ai u ftua që të mbante leksion lidhur me këtë, sepse dihej edhe në rrethet shkencore që ky ishte njeriu që kishte këtë teorinë e ndikimit të ujrave, rreshjeve, precipitations, edhe dhe gjithë ujrave që janë bërë që mblidhen dhe krijohen nga njeriu si liçenet, përmbi tërmetet. Ai kishte filluar me liçen e Fierzës dhe të Komanit në Shqipëri, ishte shumë tipike e karakteristike dhe këtu lindi kjo teori për herë të parë, por ai e vazhdoi atje dhe në Amerikë këtë dhe tërmetet e Virginias që studioi atje pikërisht vërtetuan me një studim të mirëfillt shkencor që bëri ai dhe statistikor, ai arriti të gjejë korrelacionin midis ujrave dhe tërmetit të Virginias. Është pritur shumë mirë nga shkenca amerikane, është ftuar disa herë, ka prezantuar dhe ai ishte shumë krenar që kur vajti atje në USGS-in e Virginias dhe prezantoi këtë, njerëzit thanë që ne na ka ardhur një shkencëtar nga Shqipëria që të na bëj studimin e tërmeteve të Virginias. Ishte një kënaqësi shumë e madhe për të që ai në një farë mënyre e ja ktheu Amerikës atë mbështetje shumë të madhe në fushën e sismologjisë që shkencëtarët amerikanë I dhanë atij. Po kjo ka qenë një pjesë, kjo është vetëm një pjesë e jetës betimit, sismologjia, shkencat e tokës, fizika në përgjithësi, shkencat eksakte,
Kjo ishte ndërkohë pjesë e vetë formimit të Betimit. Dhe ky formim pasqyroi pastaj në atë dashurinë e tij të madhe, që ishte arti dhe letërsia. Formimi i tij shkencor, racionaliteti në të menduar, ai elementi kozmik në letërsinë e Betimit, ai elementi jo thjesht racional, po elementi filozofik, elementi analizues shpesherë në letërsinë e Betimit, ishte një ndërthurje e kulturës dhe dashurisë të madhe për shkencën dhe dashurisë të tij të dytë, që në fakt unë nuk do ta quaja dashuri e dytë. Unë nuk di, domethënë deri më sot nuk di të ndaj dhe të them cila ka qenë dashuria më e madhe e Betimit, letërsia apo shkenca. Dhe ai arriti në një mënyrë të përsosur ti ndërlidh këto dy elemente njëra me tjetrën dhe ato morën nga njëri tjetrin. Kam një jetë shumë gjatë me Betimin, e kam një orë që kur isha 19 vjeç. Dhe rojtëm bashkë pothuajse 40 vjeç. 40 vjet të gjatë, të bukur, të ngarkuar me shumë kujtime, me shumë humor, me një jetë shumë të mirë. Ai ishte një udhëtar i palodhur, një njeri që kishte parë një numër jashtëzakonisht të madh vendesh të botës. Kishte njohur njerëzit, ishte shkrir me ta, kishte njohur fenomenet, kishte njohur shkaqet e gjërave, dhe të gjitha këto ishin në letërsinë e tij. Sigurisht jetuam bashkë 40 vjet, më desh dhe e desha. Por ai donte fëmijët në një mënyrë shumë të veçantë. Kishte një lidhje të ngushtë, shumë intime me familjen, dhe sidomos me fëmijët. A i shkrojti vjersha për ta, shkrojti pralla për ta, për se cilin kishte një vëllim me pralla, që në fakt janë pralla shumë të bukura për të gjithë fëmijët shqiptarë, që do donin t'i lexonin ato. Në jetën personale, Betimi ishte një familjar i përkryer. A i bënte shumë kujdes për fëmijët, i donte shumë fëmijët. Bënte shumë kujdes për mua. Ne kemi pasur një lidhje të veçantë, një dashuri të veçantë. Kemi qenë partner dhe miq, dhe ajo që do më mungoj më shumë është pikërisht kjo. Ajo miqësi, ai partneritet që un kam pasur me Betimin, un do them që është mjaft i rrallë. Dhe shumë i veçantë. Kishte dashurinë brenda. Kishte botën brënda, kishte letërsinë, kishte shkencën, kishte dashurinë për miqt e për shokët, nuk ishte një dashuri e shkëputur e veçantë. Ishte një dashuri për botën të tërë. Ne kemi udhëtuar shumë së bashku, ai ishte një njeri kozmopolit që e donte botën, e donte njeriu. Ishte ai elementi panhuman që e bashkonte atë me një njeri të thjesht diku në mes të Amerikës, me një njeri të thjesht diku në Lushnja nëpërmet, me një njeri të thjesht mbase në Vietnam apo në çdo vend tjetër. Tina mes i viteve 70 e kam njohur Betimin, 70, mund të ketë 74, 73, 75, diku këto. Ishte një njohje shumë spontane, diku në mbaj mend që ai më afrua, ishte shumë më i ri se sa unë, 5-6 vjet, 7 vjet më i ri se sa unë. Edhe u njohëm në një koncert në opera. Ishte një nga ai mua veshë atëre që kishte pasion në muzikën dhe tërkohë mora veshë kishte mbaruar për fizikë dhe punonte si zmallok. Kështu u njohë dhe u fut në rrethin tonë shoqërorë, ishte një shoqëri shumë e këndshme, me shumë njerëz me emër në kulturën shqiptare. Dhe bile kur filloj që u kryua një loj intimiteti, ne e thirim që kur vinte Betimi të thoshim që erdi tërmetit, ashtë, se duke marrë me studimin me tërmetit, edhe i thoshim me humor,
na bëj një tërmet për në një gjithë. Betimi jetoj një jetë jashtëzakonisht intensive, shumë intensive. Mbaj mend që edhe ka qenë befasus për mua dinamika që ai përdor. Kriptaria e betimit në muzikë është nuk është vetëm ajo pjesa e poezive që ka bërë që tekste për këngë, po nuk do thoshë tekste, po thoshë tamam poezi, këngë, kështu ishin poezi. E kërkonte shumë figuracioni dhe kërkonte jashtëzakonisht shumë bashkëtesën e tingullit me të fjalës. Dhe tek fjala gjendej edhe tingulli dhe tek muzika ai kërkonte fjalë. Dhe ky binom u bë një vlerë veçantë. Po gjesti ajo që është më e veçantë është Betimi i tërë jetoi jetën si një muzikë. Betimi kishte shumë interesa të mëdha në jetë. Nuk jetonte jetën si një intelektual i zakonshëm, edhe që bëjnë punën, përkundër, i donte vazhdimisht të ishte në shumë krose, shumë vrapime të mëdha, dhe e ndihte ato me një përkushim dhe një dashuri të madhe. Të duke sikur Betimi merresh me studimin e tërmeteve, sepse është një nga themelusit edhe ndjekësit e rregullt të ngritjes së qendrave të seismologjisë në përgjithë Shqipërinë. Kishte adhurim të veçantë për vendin tonë, për vendin e tij. Kishte adhurim dhe bile erdhi në Sarandë dhe me kurpaq për atë qendër që shtu dhe u entuziasmua. Kjo na bënte na afronte edhe më shumë dhe na krijonte një lloj miqësie tepër të veçantë me Betimin. Ishte vdekja e tij shumë e nxituar. Një vdekje e ndërtuar kështu edhe vdekja kishte bërë kujdes që të ishte poetike. Por si do qoftë ajo emrin e ka vdekje, nuk e ka jetë. Që e mori shpejt edhe na krijoi një gjendje jo shumë të trishtuar, sidomos për miqtë e tij të afërt. Iku duke na lënë një tis trishtimi të përhershëm që zorse mund të dëvaritet, do ngjelet në kujtesën tonë, do ngjelet të vazhdimis. Ne ishim, u barazuam në moshë pastaj, sepse ne duke ishim të gjithë si kur ishim të një vitit, të bilet, duke ishim anjani maj shumë me njëri tjetët, duke ishim si kur kishim lindur në një ditë. Rikthehemi në studio, Natasha, mbasi pam dy intervista të partneres, të shoqes, të gruas së tij Martës, që dhe ajo është një ekonomiste e shquar, është doktore profesore, punon në Bankën Botërore në Washington, pra dhe ajo një peshë e madhe për si figurë shqiptare. Unë them që dëgjuam në rast të parë dy bashkëpunëtorë të mëdhenj. Dhe Marta i ka ndenjur aq pranë, është një bashkëpunëtor e vërtet me Betimin, jo vetëm një bashkëshort dhe shkëllqyër, por një njeri që e ka ndihmuar, sepse ajo punë e madhe voluminoze, ajo punë e palodhur, e gjithanshme e Betimit, pa tjetër që kërkonte dhe një mbështetje, dhe Marta ka qenë një bashkëpunëtor e plot në punën, erë edhe redaktore, kështu që ne pam vërtet një dëshmi, jo vetëm të dhimshme, po një dëshmi që do mbetet në biografinë e Betimit. Dhe ndoshta ndonjë ditë mundet që Marta të na tregoj shumë tepër dhe me ndonjë libër, besoj, shpresoj. Pa tjetër. Ne të dyja tani do zhvillojmë një bisedë më të zgjeruar për Betimin. Të dëgjojmë një hapësirë publicitare, siç është rregulli në emisionet tona, dhe rikthehemi në bisedë.